intervenime komplekse, intervenime shumë të komplikume që kanë zgjatur edhe me orë. Doktor, pas gjithë kësaj kohe, e mendon që një ditë do të kthehesh në Kosovë? I kam gjitha mundësit. Vizitoj vende ndryshme, kohë mas kohë vizitoj vende ndryshme, mirë po dëshira ime madhe dhe ndina mas miri kur kthehem në Kosovë. Me të vërtet ka shumë raste interesante. Njëtë kam pas përvoja ndryshme, kam pas përvoja interesante, intervenime komplekse, intervenime shumë të komplikume që kanë zgjatur edhe me orë. Implantimet lojeve të ndryshme të pacemakerve, dhe më thënë të baterive, deri ma ato më komplekse, me të cilat kam dalur shumë i knaqur dhe kam pas falenderim nga ana e pacientit Bakufi. Sa largë është Kosova me këto intervenime? Se është sheni të ardhmen? Për mendimin tem, Kosova nuk është shumë largë nga këto intervenime. Në Kosovë bëhen shumë intervenime, që tregoj drejt, nuk e di sakt deri ku ka shkuar. Paka shumë kam disa informata, mirë po në vendin ku punoj unë i kem intervenime që i bëjmë, kem edhe aspektin e kontrolës intervenimeve, që është shumë rëndësi, nuk mund të bëhet qka si të donë, është janë vijat, janë regullat që duhet të bëhen, edhe ka sistem të kontrolit që nëse nuk bëhen si duhet, atër ka mundësi edhe indalojnë ndërhyrjet e tjela. Pa tjetër që e kam fatin të jemi një vend ku i kemi aparaturat më moderne dhe mund t'i bëjmë edhe kontrolat e intervenimeve që i bëjmë me metoda lojt kamerës, mund t'a vendosim kamerën në enën e gjakut dhe t'a shohim enën e gjakut nga brenda si duket ose kur t'a riparojmë një enë gjaku dhe e hapim atë me një stent, atëherë mund t'a fusim një kamerë brenda për mes një teli i caktum edhe shohim nërë cakt se si është i vendosur a i stenti, mos ka ndo një dëmtim që mund të ndodhë. Nëse ka ndojnë dëmtim, atë ja riparohet aty për aty. Dhe më thënë, janë aparaturat fundit, që mendoj që në Kosovë do të vi koha dhe do të vinë, mendoj që veç kanë filluar të vinë, mirë po mendoj që do vinë së shpejti. Ka edhe metoda që ende nuk bëhen, përshka të arsyeve të ndryshme, mirë po do të lehtëson të shumë jetën e njerëzve dhe pacientve nëse arin të bëhen këto metoda, se me të vërtet vetë me një intervenim atë vogël, një shpim në arterje ose në venë, mund të realizohet një intervenim që për ndryshe duhet bëhet me një operacion kardiokirurgjik në këtë rast. Doktor, pas gjithë kësaj kohe, e mendon që një ditë do të kthehesh në Kosovë? Unë si jo thashe dhe në fillim, unë e dua vendin tim edhe vi me knatësin vendin tim edhe pse i kam gjitha mundësit vizitoj vendin ndryshme, kohë mas kohë vizitoj vendin ndryshme, mirë po dëshira ime madhe dhe ndina mas miri kërë kthejmë në Kosovë. Dëshira shume madhe dhe para të rësue iniciativet që ta mbaj një ditë ambulant specialistike në Rahovec para 3 vjetëve, ka kryu një knatësit veçantë dhe e paramendoj që mund të punoj këtu dhe të kontribuoj për këtë vend. Jemi fare në fund, por disa këshilla shumë të shkurtra si ta kemi një zemër të shëndetshme. Pa tjetër, gjatë bisedës i cekëm disa pika me rëndësi, si që është lëvizja, duhet lëvizit, sa ma shumë që të mos qëndrohet me një vend. Përdurimi i sheqerit, këshilla ime personale, sheqer vetëm natural, që ka të PEM, sheqeri PEMve, edhe të mundohet të largohet sheqeri artificial që përdorim. Pa tjetër, diabeti është një faktor shumë e rëndësi që e përketson smundjet e zemrës. Gjumi i mirë, si thatë, përshka këse gjumi mund shkaktoj qërgullimet e ritmit zemrës. Mos të harojmë ko mas kohë duhet të shqyqohet e gjëndra tiroide, është një gjëndrë që harohet shpesh, në vendin tonë përdoret edhe peshku nësasi dvogël, si për marjet jodit, ashtu edhe për evitim të smundjive të zemrës, preferohet përdorimi i peshku të spaku, një herë njavë spaku, ma shumë është më mirë, mirë po një herë njavë spaku. Për fund e lash duhanin, e di që shumica do të në kritikojnë që përmendim, mirë po
du hani do të eliminohet. Nëse është dëshira për që tu jetë shëndetshme, duhani duhet largohet.